flasim për një çështje shumë të rëndësishme për Kosovën edhe për gjithë. Edhe kjo ishte rëndësishme. Po, patjetër, okay. Po, besoj kjo tani do mbesosh pse është kaq e rëndësishme. Vizat. Po. Një tjetër vendim i ri, një tjetër mundësi e madhe, sa beson këtë herë që nuk do të ketë një hap pas dhe që do të vijojnë gjërat ashtu si duhet për të sjellë më në fund atë ditën kur të gjithë të udhtojnë të lirë. Shikoni, këta simpatizantët e kryeministrit Albin Kurti zakonisht nxjerrin në për shumë fotografi Albinin me një tigër, do më thonë me një luan, edhe ky luan faktikisht është shëndru në një lepurush për para Vučićit edhe për para Bruxellit. Avanturat e ti politike ishin shumë të rrezikshme për Kosovën dhe ardhmërinë e qytetarëve të Republikës Kosovës. Pa? Albin Kurti me budallalleqet e ti e rrezikoi Kosovën në dy gjera. Në dorëzimin e veriut të Kosovës në dorën e Vučićit dhe të Serbisë, që de facto të shohim a do të kemi një rikthim të kontrollit Kosovës në veriun e Mitrovicës, dhe rrezikimi i dytë ishte bllokimi i liberalizimit vizave. Kur e po Albin Kurti, që evropianët edhe amerikanët din, do më thonë, t'ja tregojnë edhe vendin, atëre ky erdhi dhe krijoi një gënjeshtër para qytetarëve të Republikës Kosovës dhe tha që unë ju binda këshillave të ambasadorit Amerikan, por? Sepse ai kishte më shumë informacion se son si kryeminist. Tani, edhe në studio tek ti, e kemi thonë para kësaj, e kam thonë decidivisht, që në veriun e Kosovës janë dikun 400 njerëz të armatosur. Ka qenë kështu apo jo? Po të kujtohet. E, bravo. E qyshune si gazetar, e pas kam di që ka forcat armatosura, dhe nuk e din kryeministri, kur e ka shërbimin informativ kombëtar. Kjo është gënjeshtër, bravo. Kjo është gënjeshtër.